E, ky është momenti gladiatorve. Sazanguri versus Les Vangeli. Plani urbanistik i Tiranës, pro dhe kundër. Sazan, pa humbur kohë, me miliona vetë që po na shohin këto momente anë mban botës, do ta kenë shansin sot të sqarohen për çka zihen në Tiranë ky debat për plan urbanistik. Po filloj me ju Sazan, po para se të filloj, për qefin tim dhe të atyre mira dhe miliona njerëz që na shohin tani, a mund të më kujtosh Sazanguri tre thënie të tua legjend që i ke lëshuar her pas here në këtë studio prej disa vitesh tashmë? Po kemi thënë disa herë do. Zoti thuash më? Se në ekran duhen rithën. Duhen rithën. Nuk ekziston në ekran që i ka thënë njerëz si them më. Ekran do thotë që janë gjithmonë njerëz të rinj që po na shohin. Dhe nëse janë të njëjtit, ata janë me një mendje tjetër. Okej, mund të kesh drejt për të gjë. Shpejt e shpejt Sazan. Tre thënie. Po, mbaj mend që bashkë disa herë ato thënie e kemi përmendur gjatë 10 vjeçarit kaluar që Tirana ishte në një çorganizim perfekt të organizuar, ishte në Suazin në një fshati të madh urban ose po bëhej si një fshat urban dhe ato që të shtynin ke tre ato thënie ishin nga ajo që ne shikonim nga eksperjenca e përditshme ku gjithkush nga ne me telekomand mund të fikte televizorin e fqinjës në pallatin tjetër. Për shkak të afërsisë së distancës së pallatit 2m4 me pallatin tjetër 2m4. E dyta mbaj mend ka qenë që po të harroje dritaren e tualetit apur, mund të ofroje spektakle falur për tjetrin, për shkak të qinjësisë. Dhe treta ishte që atë e kam rast të jetuar ku dikush bëri një pallat nga 7 kate e qoj 2 metë kate, pasë nga i bëri dhe i ndërë të gjërë 3 metro, pasë e mendoj që duha të ndërë 3 metro për ta qytetarë ka të gjërë, e këtheu në 80 cm. Dhe një njëri u im që i ka ndodhur, i tha, mos dalë që i pari ti në të loj dere, port palati pra, jo dere, port palatit, nga 3 metro, bëri një kambizëm aty në jurje, edhe i ndodhi fatjesia vetë, edhe doli gjenazet dalin brinjas. Edhe doli gjenazet brinjas, e nuk e merde që ta mbanin një ande një këtejnë, mbanin si bjek, tre ande të mbanin arkivoli. Tani kjo është Tirana si ka qëna, po Tirana si është? Kjo është si qërë dhe i sot. Dhe në momenti që mendohet ku nuk ishte plan të përgjishëm urban Tirana, u tentua 2 vjet e fundit kishe plan të përgjishëm urban nga Zoti Rama, me të drejt u tentua, dhe ndosha dhe gabimisht i është mohuar, dhe ungrit një plan tjetër, ku 80% e planit tjetër urban, dhe 80% e vlerësimit mjedisor ishte po ato që u bën në kohën e Zoti Rama, që ishte vitit 2008 dhe 2010, apo 2011, pra 80%, vetë 20% është ndryshimi i planit për gjithë. Kjo është ka bëlluri, pra vetë 20% ka... 20%, 30% ndryshim. Tëri kjo është gjemira, po e keqe? Po kjo është gjemira, sepse nuk më honë, pra. A, nuk ka më honë? Por më honë duke pëhuar. Sepse kjo është lidh dialektik, pra. Të më honë duke pëhuar, do të thotë, mos a filosh. Unë jam pjesa, sepse vlesimi mjedisor, i qëtë ndryshë e vlesim strategik mjedisor, është një raport mjedisi i cilin mbar një qëndrim kritik, oponencus, këndvështrus, zilet nga një organizm tjetës, si që rasi konkret nga pluti dhe jo nga bashkia, dhe këtë qëndrim mjedisor është për të vënë në mengene këtë plan për gjishëm urban. Ta në një sekund. Që ku ka bon, ku e ke mirë, si mu ta bësh më mirë, si ke respektuar normat, standardet, a ke lejuar... Janë marë prasysh? Këto që ke thënë ti? Jo, bëhet ajonjër. Po pra. Po, pasaj bëhet vetja jonë. Një sekund. Bëhet vetja jonë. Les Vangeli, ju jeni antari këshimit bashkjak, profesor një opozitën apo jo në bashki, në këto këshimit bashkjak. Ju keni qënë, e keni ndeshë së tani koridorëve të bashkisë? Jo. Asnjëherë? Jo. Si jam në, po si s'kam punë e bashkinë? Sepse kjo është... Pa e di me di, pa, ke qënë atia, ke pashpunuar me ato. Asnjëherë, punojnë zyrën time. Kjo është... Shënë si ka pra, ke pashpunuar tani, ka këtuaj ke qënë autor. Po jam autor, edhe njerë pra, të kuptosh pra... Po e më që si ka kjo, unë e pyta i bëra i pyte thjesht, a jetë e punë e njerë? Lezo, jetë akor më të i thosë Sazani, bla? Po pa tjetër, s'kam lidhe me bashkinë, se nga ka zgjellur institucion tjetër për të bërë qëndrimi kritik nga i planit. Oponencën nga i planit. Por është dakord me planin. Atër unë do të them dy fjellit vetme në këtë rast. E para, ky plan i afron qytetarëve të Tiranës një konserv metalike dhe ata do të rinat e brënda si peshqë. Dentësia, tre fishohet, është tashmë tre herë me lartë se në Evropë.
Po. Në Evropë, normë. Do të thotë densia e ndërtimeve. Densia e banorëve për kilometër katror. Ah, dakord. Mesatarja evropiane është 5000 banor për kilometër katror, ne tashmë e kemi 15000, pra 3 herë më të lartë, dhe me këtë plan propozohet që të jenë 25000 banor për kilometër katror. Kjo është e para. Si si që është dyta, ka drita, po jo? Dhe dyta. Se kanë thënë mirë. Dhe dyta. Ja dhe gjuna që një parti socialiste nuk vjen me tepicien. O Sazan. Ti ke... Po sa kanë thënë mirë, mojtë i gjinë. O Sazan. Sa kanë thënë mirë. Qëndro ma tanë me dzo kanalit, sepse ja këtë vënd gojën karaburunit qeveris. Sa kanë thënë mirë, më erdi keqë, sa kanë thënë mirë. Dhe me fjalët e tjera, për ta kuptuar edhe për të nderuar zonjushën që kemi në kra, ky plan qëllon me gurë dhe me sopata edhe ato pemë që kanë mbetur në Tiranë dhe parqet që kanë mbetur. Është një lloj si të qëllosh me gurë zonjushën, gjelbronën. Të njëjtën gjë bën edhe ky plan apo gretën, po më thash gjelbronën meqense është jo, një lodër fjalësh. Gjelbrimi. Ah, gjelbrimi, bravo, bravo. Shikon, ti ngulloj bukur, ë? E di se edhe se me këtë dhe... e ke këtë të mirë që luan me fjalët e bukur. I hyn. Me sopat. Na. Gjelbrimit dhe në vend të saj afrojnë gur dhe beton për të ndërtuar edhe atje ku nuk duhet ndërtuar. Çfarë nuk shkon Sofi, në thel të ky plan? Po e thit pa. Që në nisje ka një metodologji të gabuar. Një plan urbanistik fillimisht duhet të bënte ndalesat, duhet të shpjegonte ndalesat. Pra, cilat do të jenë qendrat publike, ku do të ndërtohen qendrat publike, ku do të jenë zonat e gjelbëruara, ku do të jenë zonat historike. Ky plan nuk ka asnjë gjë të tillë. Fare. Përkundrazi, tregon se aty ku do të ndërtohet. Ku do të ndërtohet? Dhe ja një sekondë. Po. Se po vazhdovej kështu, nuk ka debat më pastaj. Pam deri këtu, pam Sazani, pam ti. Vazhdo Sazan. Atëherë. Mbaj atje lënë skuele. Atëherë neve ta shguam një Tiranë, e tha bukur ai. 15000 thaj. 15000 është gjendja aktuale për kilometër katror. Që do thotë 150 banor për hektar, që është një dëndësi mesatare, sepse Parisi e ka 190 banor për hektar. Greqia, Athina e ka 240 banor për hektar. Dhe janë me qindra qytete në botë që e kanë mbi 200 banor për hektar. Nësa ky plan, thot, në këtë 15000 që marr le, zotrote, unë do ta mbaj 15000, sepse nuk mund të bëj dot shkatrim të aspekteve sociale që ti them godinave, zbythën ju që nga ky pallat, që ma le 12 katësh të pallat, sepse çfarë ndodhi në Tiranë? Ndodhi ajo që kemi bërë bashkë. Tirana, bëm apo gjëm, në 2005-ën, ku është palajmëruar qytetari që e pa shkrujtur në program apo në plane, një kryetar mund të ithe 7 katëshin që zinë në sirfaqe të madhe 80% të teritorit dhe e kthente sipërfaqe në 3 herë fishit sepse nuk merrte 7 kaç, po ndërto e merrte për 7 kaç dhe e përfundonte 12 kaç. Atëherë, ky plan s'ka lidhje me lejen e bashkisë kjo. Ky plan është tjetër historia, jo sepse është inspektoriati i ndërtimit i cili varet nga qeveria. Tani, për të sqaruar atë punë, do të bëjmë më shumë fjalë. Lutem, bëjmë më shumë fjalë, 3 ju 3 minuta unë. Mbajmë minuta 3 ju 3 unë. Atëherë, tani mase s'po bëjmë box këtu tani. Jo, 3 minuta pa 3 minuta. Ole, tjetër pas ka rregull. Lutem, çka do ta japon e di unë se sa është 3 minuta, vazhdo. Po. Dhe ky, atëherë, deri më unë nuk i vë faj kryetarit bashkisë sepse ishin këshill bashkiak që gabonte. Bir nuk i vë faj as këtë bashkiak të atëshëm. Në fillim e nisa me atë lloj gungël në 2005, pastaj e kuptoja që është një presion biznesi. Pra, ishte një marrëdhënie e frustruar ose shqip e cunguar ose e brisht midis tre peve, publik, qytetar dhe biznes. Dhe detyruan këtë lloj këshilli bashkiak apo kryetar bashkie që nuk i vë sinqerisht faj pra, që arritën që pa të shkutu zezdin me të bardh, arritën të bënin Tiranën një fshat të madh urban, ose një qytet të qorganizuar, bukur të organizuar, të merë. Sepse, kur i thua biznesmeni të viteve 2010, atë me zyrën ke mua, thaj, se do iki, po pse e dharën, ti ke ndërtuar vetë, se s'ka ngulozi fëmijit. Sepse kur ndërtoj, ishe i fejuar, s'kështë e bërë fëmijiti. Kur jetojnë palat, nga 7 kate, 12 kate dhe zuri, pikërish apsirat publike, apsirin e fëmijive, apsirin e gjerbë. Prandaj dhe ky plan sot nuk është një gjendje, shikohet, lutem, nuk është një gjendje që të mendoj për hapësira të gjelbërta, nuk e dim kap, për hapësira të gjelbërta brenda Tiranës kësaj unazës parë, kjo unaza rreth teatrit, unaza rreth detoritë. Çfarë thotë kjo? Do të thotë që nuk e prish dot, sepse ishin u dëndsua aq shumë sa ti nuk duri dot. Po çmendash ky plan?
jep një formulë magjike, këtij lloji volumi betoni që më të drejtë thotë zoti Lorenc, po një volum i trashëguar dhe për mos ta prish këtë volum betoni e ligjëron këtë volum betoni. Pra, qoftë ajo zona mban 10.000 metra kub, ai është ndërtuar për 15.000 metra kub. Atëherë, ose do vësh formulën e saktë europiane 2.7 intensitet, që do thotë këtë 15.000 do prishësh 5.000 ose 3-4 ose 5-4. Po, gjatë. Atë nuk e prish dot, po e ligjëron. Që nesër mos të dalin një butalla të thojë t'je për futur në burg. Atëherë ligjërohet e kaluara dhe kur vjen ke ardhmja, nesër e tutje, po thuhet pastaj që ti zotni biznesmen do ndërtosh në këtë mënyrë. Në qoftë se ti gjen kam një bllokun më mirë tabel, qoftë se këto janë dy kaçe, që zon sot 80% të sipërfaqes, pa rrugë, pa zjarr fiks, pa urgjencë, pa fëmijë për lozur, pa pensionist, pa kështu tortuar, pa pem. Atëherë thotë, do ta ndërtosh në këtë mënyrë dy kaçe ka. Do bëni të gjithë bashkë 20 veta, do bëni 20 veta, do ndërtosh ose 5 kaç në këtë mënyrë që të krijohet qeshi, bile më mirë akoma do ndërtosh 9 kaç. Do thot që krijohet hapësira bosh që ti të bësh infrastrukturën rrugore kaç përqind e detyruar. Hapësirën e gjerbër kaç përqind e detyruar. Hapësirën publike kaç përqind e detyruar. Ndryshe ta ka hedhur biznesi të qytetarëve dhe do mbash ti qytetar përgjithësi që zdit kërkosh të drejtën tënde. Ësakt. E Lencer, po pse më ku ka gabim? Më thuaj ku ka gabim? Jo, po ti 3 herë i the qartë dhe i the një 7 herë po, po unë jam i bindur që ti nuk e kuptove këtë që. Jo, më e kuptova. Përveç tonit të lartë nuk ka. Ç'kishe për mos kuptuar? Është shumë thjesht. Mund të ta them. Është thjesht. Mund të ta them unë ca më. Po kusht dakord më thuaj. Ja pra po ta nisim nga e parë. Po ta kuptosh se ke lanë inxhinierin apo jo? Po si jam inxhinier. Ke qenë inxhinier? Sa zan, nuk jam inxhinier. Ti e ke lanë zanatin më vonë. Sa zan, nuk jam inxhinier. Olezi për atë që diplomuar. Po ti inxhinier. Inxhinier unë kam skedat e mia. Ke gabim. Lorenz Vangjeli. Po ke thënë ke qenë qytetar i Majkos më 2001. Edhe më ke thënë mua ti te ministria, që më thoni të kuar puri lëngt apo i gas. Ore. Po po 2001. Në 2001, para Ministrisë së Gjitisë. Të marrë shumë mirë që atë jetë njofën. Pasaj të pashë analizë gazetarë. Kurse unë nuk të kam parë, sepse nuk të verë. Shef, do t'i marrë, se unë punoj, që është me dorën ditë, ku të pëshofë që mu. Dakor, dakor, dakor. Po me që, di pse të a bërë shumë, me që fillove që kur yre, ke ardhë me imbashur që në yre, ku të dhash dorën, duke parë me energji pozitive, në mënyrë sociale, ti me zisa dhe dorën, se të kanë thënë që ti bjerë sa zangurit. Se shumë ka thënë ai pse. Të fashë ty jashtë, të pash. Të pash me kunja që hyre, që takove, që i folë kësaj gotë të bukur me kunja pa. Pipa kuj, pipa kuj. Ja, ja. Edhe nëse e ka bër, Lenci më njoh, nuk është nga ata. Po dhe nëse ai është me si dorë, unë shumë të çarna. E ke gabim. Leqës është Lenci nga ata, Sazan. Lenci të më njoh, vetëm me shkencë kanë turë. O Sazan. O Sazan. Leqës është Lenci nga ata. Po edhe po ta bënte ka drejt me vet apo i shihet ka? Sazan. Ka njeriu det mos jap me çep dorë. Po fami publiku më pas, kemi ardhur për dua shumë njëri tjetër. Po çon sikano. Ata atje guri Vesos Vangjeli, hiqe po thoj informim apo mashtrim. Sa pra te kemi ardhur, kanë program. Informim apo mashtrim. Çon sikano. Publiku do e ndaj. Kush thot të vërtetën sipas publikut? Ti apo Lenci? Të shkë apo burdani tani, do marrësh për sipër për jetën e Lencit. Mirë, dakord. Me ato ti mirë bëre, po ai ka drejt të reagojë si doj. E parë punës, atë punë dorës, atë punë dorës harroje. Po mos më, po kshu e ku, kshu me gjithë ato. Kaç pra kaç, kaç, kaç. Të pashë ishte i vrejtur që në fillim që në yri. Merrni shumë keq. Po nuk gëzohem shumë kur të shikoj, o Sazan, nuk gëzohem shumë kur të shikoj. Por nuk e njeh Lenci, është shumë i mirë Lenci, mos dori. Nuk ka lidhje fare, më dëgjoj, Lenci ka natyrë. Është tip agiron. S'ka mirë para që takoj. Po ka zemër shumë mirë, ke shumë gabim që më thosh. Po sikur më kishe dakord edhe më parë. Atë më ke pyetur ti mua, gjithmonë thënë drogë bëj një naftë, thaj gjithmonë thënë drogë karbon. Pastë po pran 2001. Je thosh. Ma me të vendin, edhe me o. Po gënjen orë gënjen. Po gënjen gënjen asnjë. Po të drejt për drejt. Jo, kujdes. Tani. E kujdes me mua. Të vazhdojmë. O sa zan. Si ti atë fjalë shumë. Po gënjen mëse s'më ke takuar kur të s'e takuar ta po. Çfarë thua ti? Unë sot seri po ty tani. Tani. Po se më mërzitesh të një thotë dikush të njëmë. Pa tjetër, pse më kërështë e me analisa tjere është e më dhe? Po përsa është e profesor më dhe? Qetë co, sa zanë. Qa thutë, që më të thua e të fjallë e përni? Po është njeri teknika e, nuk është... Qa thutë, që më të thua e të fjallë më dhe? E ti di që nuk nga s'ky moment, pra atër ti mund të ri dhe unë të ikit të le aty të... Që më të thua e të fjallë për mua të më dhe? E një herë, pra tani, mjaft tani, as nuk kemi takuar. Unë them që Sazani këtu nuk ka arsë njëri i politikës. Bravo, bravo! Bravo, s'kam lirë. Edhe unë...
Çani. Lorenzo. Çiko, çiko. Dëgjoj, dëgjoj, ti ke drejt i thuash gënjen. Jo, jo, pak. Po ai nuk ka arsye të gënjes, ai nuk është për vota këtu sot. Po sepse ne nuk kemi takuar. Ai nëse ka gabim? Edhe një herë. Ai ishte bindur atë që thot, nuk ka. Unë thash që nuk jam takuar asnjëherë me atë njerëz. Kaq. Si jam takuar asnjëherë dhe kjo është ajo gjë që. Po më tani, pse do ta shpjegoj ai ti ke pyetur dikur se ç'është ndërkohë? Edhe një herë mos e dam. Po ke pyetur. Me që jenë gjenë aftë, po atë gjithë. Po e treta herë që po e... Ju që këshëtari majkos, nga një mundur. Po e thua gabim. Në 2001 që më dojnë. Po, sa zanë, edhe një herë. Nuk e kam as gabim, as gjenjej. E, se po e bën që sharak. Mirë, më farë, më farë, dakor. Po e bën që sharak. Po më vetë diçka në gojë. Si të bën që më thënë, po më vetë mua diçka në gojë që ose kam thënë. Dhe unë nuk jam inxhinier mekanik. Po lutem, e kemi që mirë arruaj, dakor. Dhe unë nuk jam inxhinier mekanik. Po jo gjenjej arruaj, dakor. Mirë, shumë këtë jam inxhinier ose gjë të tillë. Lezë lutem të rikë. Ndoshta më gatron me ndonjë tjetër, me gjithë se unë nuk parë nga tronë në njëri. Qo se ka qenë njëri? Jo, jo, pri për të mund se përke nga tronë. Ta të dhe mund. Le, që në cika. U, të rije gjeta. U, të rije mora vesh me ke nga tronë, more. Nuk ka faj, more, si ke thënë këti. Nuk të ka thënë këtë, por që është hidrokarburi. Sepse nuk kam lidhje me atë punë. Dale, more, dale. Ta the mund se kush ka pjetur. Po s'keni ju lidhje, more, ke qekë shumë. Po dale, more. Lidhje, more, me atë punë. Po dale, more, i se kam dygjo këtu. O, dygjo, dygjo. Niku im, dygjo këtu. Nuk është Lorenci që të ka pyetur me që e inxhinier nafte është domethënë hidrokarbur. Ta the mu kush ka pyetur? Tani mami. Po jo, jo. E ka zërë një sot silenci. Po lara po. Ka të njëjtin zë. Tani mami. Ora ti e lara. Nëse, për te humorit, nuk kam qenë ndo njëherë interesuar. Nuk jam interesuar ndo njëherë për të gjërë. Kaloj e këtë fasë, të takutoj pas. Tani. Mirë atë e digjot, të rikëtë të kështë. Për pjesën që më tha mua, asë nuk jemi daguar. Po ta kujtoj unë kujtoj unë, po mostoj që më duket e gabim thojt paktën. Më duket se ke gabim. Më duket se zotria juaj nuk parashikon mirë. Zotria juaj, zotria juaj nuk parashikon mirë, edhe kur e di që është i verbër. Atëre zotria juaj, po ju a them, po nuk para, marr pjesën e fjalisuaj. Po nuk parashikon. Ka par gabim sa herë që ka diçka përballë pushtetit, sepse unë atëherë isha në pushtet, ë. Siç po e shikon gabim tani. Ke kjo pjesë tjetër e pushtetit. E kemi tek dendësia e popullsisë. Po ju jap tre shifra që janë shumë të thjeshta. Ah. Dhe këtu nuk është çështja për vota, Çani. Ktu është çështja për atë ku do të jetojnë njerëzit nesër. Dhe si do të jetojnë njerëzit nesër. Sinqerisht unë jam ndjem edhe i befasuar nga entuziazmi këtyre të rinjve, të cilët besoj se janë rreth 20 e ca vjeç. Këta kanë lindur në ditën edhe 19 mund të jenë 18. Edhe më të rinj ndoshta. Tani unë e di që këta tani do të mërziten, ndoshta do të ketë ndonjë çikilaritet, por unë do t'i them një dëvërtet. Nuk reagojnë ata se janë njerëz mëshur, nuk ka nevojë. Në momentin që ata kanë qarë për herë të parë në këtë dynja, pra në momentin kur ata kanë lindur, për herë të parë kanë parë një burr që sot e quajnë idhull, kanë parë në televizor. Doktorin. Doktorin. Mm. I cili u premton të rinë edhe një herë kaq sa janë këta në moshë. Kur doktori doli për herë të parë në televizor Çani, ne ishim në moshën e tyre. Dhe doktori na premton që do të vazhdoj të qëndroj sërish atje, mbi ne të gjithë, kur ne të kemi moshën e prindërve tanë në atë kohë. Po shihni ka kjo plan urbanistik? Sepse ky është një plan urbanistik i cili nuk ka emër. Po sa zani fat 80% është i Ramës, pra. Kush, më fal, më fal. Shumë kush, një sekond. Po 15 janë të Ramës. Edhe një herë, pra, edhe një herë. 15 mi fal, jo Rama, po. Ta sa situatë, nuk dua, unë nuk merra me. Jo Rama. Po çështja çështja e përqindjeve. Ja, me shumë qetësi, me shumë një frustrimi e një madhënie tu. Edhe një herë, sa zan, me qenë se ishte koha ime. Jo, jo, edhe sikur të jetë ashtu. Jo, s'era është vetëm Rama, është një supë e tërë. Edhe imja na sa kohë. Ai vinin pra, ai bëm. Një supë, një pjatë me supë. Nëse ka një lugë benzin brenda, nuk është më pjatë supë. Pra ky nuk është plani Ramës. Ashtu siç nuk është edhe plani i zotit Basha, i kryetarit të bashkisë, ashtu siç nuk është edhe pjesa juaj. Nëse dy planet paraardhëse kishin studio nga ato të njohurat në Evropë, nga më të njohurat në Evropë, siç ishte plani francez i 2003-shit apo plani zviceran i 2009-s, ky plan nuk ka asnjë emër, nuk ka asnjë at që t'i dalë për zot. Por ka vetëm ca interesa okulte që në fund fundit përmblidhen vetëm në ndërtimin e pak pallateve, shumë kaqe, në zonat më të kërkuara të Tiranës. Ju thash pak më parë që ka një metodologji të gabuar nga fillimi deri në fund, sepse një plan normalisht nis me ndalesat që ju përmenda. Mm. Për të mos thënë tjetrën që ky është një plan i cili nuk ka hyrë akoma në fuqi, megjithëse i miratuar nga KKRT-ja. Ky është në kundërshtim me ligjin ekzistues të urbanistikës dhe tani është premtuar që do ndryshoj ligji urbanistikës me vendim qeverie dhe pastaj do të shkojë të votohet në kuvend. Po edhe kjo është një tjetër histori.
Unë duhet të ndaloj në një detaj tjetër që shumë i rëndësishëm me shifra. Fjalet edhe gënjejnë, por shifrat e kanë të vështirë ta bëjnë një gjë të tillë. Qofse janë saktë. Në regjistrimin. Atëherë unë po ja lep barrën e provës të zotit Sazan, të thotë që nëse nuk është kështu. Mm. Në vitin 1989, për vitin nuk mbaron debatë, janë vitin edhe fundit. Popullsia në Tiranë ishte 250.000 banorë. Pastaj me Gretën, me Gjelbronën dhe me për 22 vjet çani në 2011 me censusin e fundit, popullsia në Tiranë doli 650.000 banorë. Pra pati një rritje prej 400.000 banorësh. Dhe ki parasysh që bëhet fjalë për dyndjen migratore më të madhe që ka ndodhur në Shqipëri. Mm. Ky plan parashikon që në vitin 2030, pra pas 20 vjetësh të tjera, popullsia këtu të rritet deri në 1 milion banorë. Po. Domethënë shtohen 650.000. Shtohen rreth 350.000 banorë. Kjo është e shkruar në letër. A imagjinoni se çfarë do të ndodhë në Tiranë? Kjo është e para dhe e dyta, meqense më kujton kohën. Problemi është çfarë do të bëhet me ato njolla të gjelbra që kanë mbetur ende fatmirësisht. Po fai kujt është që shtohen dhe që pjellin kaq shumë shqiptarë do të thënë se nuk u kupton. Jo, nuk ka mundësi të shtohen. Po ndërtimet që parashikon se do të lejoj ky plan, këtë llogarisin. Ndërkohë që në Tiranë janë të paktën 22.000 apartamente bosh apo shtëpi të dyta. Pra nuk e ka të nevojshme, nuk e ka të nevojshme të krizës ose të makuterisë son të ndërtimit, të mungesës së kapitalit të lirë të qytetarëve, të varfërisë son të përbashkët. Dakor. Atëherë, pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme. Kuptua. Edhe ajo çka ka mbetur si njollë gjelbër këtu në Tiranë. Pra lulishtet që janë, edhe ato premtohet që do të zhndrohen në beton. Dhe kështu do të ndodhë me lulishtet. Si do prishën lulishtet së zanë? Pikërisht pra. Të mbaroj. Okej, atëre... Cilat konkretisht mi thua, lesë, lesë, lesë. Lulishtja të biblioteka kombëtare. Jo, jo, po, një sekundë mi thotë, jo, lulishtja, po, u do të adisa kumë, atëre, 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 se këtu ka një lajmë të keq dhe ka një lajmë të mirë. Cili është? Unë po ju them fillimisht lajmin e keq. Që ky plan parashikon ndërtime në lulishtën e bibliotekës kombëtare, në parkun prapa Pallatit të Kulturës, në parkun e namazgjas dhe jo vetëm xhamia, objekti kultit i shumë pritur për besimtarët musliman, por edhe ndërtime për banime para parlamentit, para parlamentit, edhe ndërtime publike dhe shërbime sociale. Po. Zona e gjelbër tek Shqupi, që është një nga parqet e rrallë që kanë mbetur në Tiranë. Po thuaj i virgjër, si çka qënë. Shqupi për ataj se dinë shpia oficera. Shpia oficerave. Të rrugë Elbasan. Pusha e zez mbrapa hotel Dajtit. Aman se tani jam një këshu. Shkolla Kosova. A? Kishte ca pisha të mrekullushme atje. Po? U pren, tani ka një rafshir betoni që është bërë parking dhe atje pretendohet që do ndërtohen 12 kate. Zona ke ekspozita e Shqipëria sot. Ajo që është tjetra, që është dramatike, është do të ketë ndërtimet në zonën mbrapa digës së liçenit. Poshtë, në kratë të pishinave. Zonë do bëhet gjatë jamarë vesh. E thonë, për është në zonën e qartë, i themi, 533, është parashikuar banim dhe shërbime publike me lartësi të propozuar dhe të lejuar për strukturët e kategorisë banim deri në 9 kate. 533 është do me thonë tani, zonë thonë azim. Jo, po ju tregoj edhe zonën ku ndodhet në harë. Po zona 533 pra lënë tani? Tek diga, pra diga e liqeni. Po pra diga. Thash, tek diga ke liqeni. Tek zona ke tregu, ke 5 maj, tek fusha tek spitali pediatrik. Ky është lajmi i keq. Ajo çfarë afron ky plan. Le të jam gjë Sofia, të vi urgjen Sofia. Lajmi i mirë është që në momentin e parë unë kam bindje këtë. Besoj se dhe ti do të jesh një nga ata njerëz që do ta bësh një gjë të tillë, që në momentin kur këto zona të vetmet e mbetura në mes të Tiranës të tilla si gjelbrim, do të rrethohen me ato llamarinat gri dhe pa shpirt, do të jenë qytetarët e Tiranës që do të ngrihen dhe do të ndalojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Plus, plus. Ja, po tani do flasim, ai mbaroi, kjo është fjalë fundit. Shpejt jemi edhe për zgjedhje. Dhe këto zgjedhje do të jenë edhe një zgjidhje për këtë katrahur të propozuar. Po pse zgjidhje po Lul Basha është kryetar bashkie do ikni? Sepse sapo të thash, ky plan bie në kundërshtim me ligjin. A ti thua doja do anulloje drama po të vi kryeministër? Nuk është puna thjesht do të anulloj. Po ç'do bëj për Lenc? Do të rishihet gjithçka besoj. Pa, do ta pezulloj atë. Dhe në mënyrë absolute njollat jeshile do të mbeten të tilla.
Po kjo është drama pa pritur thua dikush bëj. A jo, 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 sepse ka ka një legjendë urbane edhe këtu. Thash edhe një herë në vitin 2003 është bërë plani rregulluesi i Tiranës nga Zvicerana, plani rregullues francez. Çan, lutem. Ndroi qeveria në 2005. Po 10 minuta dhe pastaj pati atë përplasjen klasike me doktorin. I cili është e dim, që mos i përsërisim prapa atë. Mos e përsërisim. Sa zan për ta mbyllur? Ja do flas dhe Greta në fund. Sa zan për ta mbyllur? Së pari njëra sqaroi pozicionin në këtë moment edhe qytetarët. Ka deti që gjitha apo jo? Para se të thotë. Atë do them. Atë do them. Që Zoti Evangjeli, duroni edhe pak se mbaroj tani, tani mos bëni zhurmë. Plani, ky plan, erdhi si produkt i diskutimit të 5 universitetesh shqiptare me katedrat arkitekturës, profesore, student, prej një viti. Bukur. Erdhi si produkt i një këshilli strategjik me 35 profesora shkencëtar, një apo dy për një disiplinë caktuar. Erdhi si produkt i 4 grupeve, ku një grup urbanist, një grup arkitekt, të gjithë profesora, agronlufi, profesor doktor, 40-50 vjet eksperiencë në arkitekturë, i profesorave si Lori Kule, apo rektori, i grupit ekonomik, pra, i grupit të grupit aspekteve psikologjike, sociale, ose ekonomike, ose demografike. Atëherë, 4 grupet të tila bënin atë të tërën që është grup urban. Dhe të gjithë bashku i nështrojësh një grupit tjetër më vetë mjedisor, që thamë që përpara që është grup oponencius me 5 profesora, se cile me nga 100 raste sudimesh të njashme, si profesor Suleman Sulqe, profesor Lirim Selvo, Romeo Anxhari, Jamarbro Maltesi, që kanë merakun këta ku në këtë rast, është jamarë, më vëlla, është profesor, më është figurë autentike e llojit vet, edhe jo dhëndër politika çka ke, diskutojmë vetë. Në këtë rast, edhe rasti që unë bëra pjesë për shkak këtë, Zoti Evangjeli. Kam imituar, më ndiq. Ti po di. Kam e dija këtë lloj paullësie që do ndodhte. Që sa zanguri për 2 javë, për 3 javë, edhe do paraqikohesh nga kolegët e tij apo nga dashamirësit e tij të krahut të majt, apo apo sa zanguri do merr të parasysh, do paraqikohesh një muaj, po do fiton të qytetari një jetë të tërë. Edhe katra gjyshi im ti, Asan, Bej, Gjindolja, 150 vjet më parë, kur e mori sultani që i preu kokës e kërkoj dem të barati mos shkonin nizam, kërkoj të hapësh një shkolla qipe dhe kërkoj të nërtoheshin urat që e sot ura sa mbel në urve agurore, ky është katra gjyshim dhe zgjodhi që ta vriste sultanit i priste kokën në Stambol, po i dha beratit diem jo nizan, i dha hur, i dha dhe shkolla për e të parë beratit. Dhe unë zgjodha me ndërgjegje të plot që do i shërbej nesër dhe Evangjelit, kur do i shërbej unë ali? Kur ne e në plan themi që ky liqen, kthehet në zonë të mbrojtë, që se ke një pami ati e kemi... Ja, më ja, ku ja. Jo, të jo, pami që e thamë kërëministë. E para, zoti Loren. Do të japë, do japë, madhe. Po, po, ky plan thamë, quhet rehabilitim. Mos t'i shkoj mendja njeriu që ta quaj plan ndërtimi, që do thot rehabilitim. Ndërto 1, 2, 3 dhe rehabilito, regulo e tjera tjera 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kjo është fryma e këti plani, rehabilitim. Ti, a i mund të doj dhe mund të ndërtoj se të doj ti, por është për e të parë në historinë e Tiranës, qytetari e merë të shkrujtur në formën e ligji, e regulore, e kushtetute, ku a i gjenë jo vetëm vetë vetën, po mund të edhin gjyqë atë kryeministër apo krye bashkjak që guxon të shkeli këtë plan. Tjetër, ky plan thotë që ky liqen është i rrethuar. Është i zonë kategorisë 4, 5, 6, 7, unë të them i të 4-s. Ku aman është i rrethuar dhe nuk preket. Dhe kur nesër të ndodhi që ajo ambasadë turke me gjithë se është blerë në kohën e 10 vjetët kaluara, po vem kohën zëti drama, atëre ne na duhet që të ndalojmë, jo ambasadë, por gjo njëri që do tentoj të futet brënda parkut, që e si përfaqe e gjerëbër, ka metë e katror gjerëbërim. Ky plan merë për asysh që zona e Farkës të kthehet në zonë të mbrojtë. Qani, lutem, Sazan, duhet kesh kujtes në mikrofonin. Po, zona e Farkës kthehet në zonë të gjerëbër të mbrojtë. Zona e Sahukut... Ku kam betur gjë në Farkë? Jo, jo, e liqeni për themë, të lutëm, më ndiqë pra, zoti Lorenz. Farka në liqen... Zbritë që ke rrugë e Elbasan. O Lorenz, po më po, pa, ne, ku ishë i pari rrugë në Elbasan i që ungrit? Ti ungrit e... Po pra, i pari dhe të luta. Dhe të kam parë... Zoti Artan, Lame, Artan, Shkel, më nërë marë dy ditë teknicien, dhe të kam parë... Më nërë dy ditë mua në kamera, në vizionin tim, që rruga Elbasanit,
bashkë kemi biseduar, më thema lerthi aty. Kemi biseduar lerë atë rrugë. Dhe si ka mbetur ajo? Po, po unë jam pro rrugës, jam të rezidit. Unë isha kundër rrugës. Unë isha. Urdo? Unë jam pro rrugës edhe them shite, po pse çfarë dorim pa rrugë tani? Tani çka po them? Zoti Lorenz, leta informoj publikun. Dhe atje ka mbetur si një kantier i bombarduar. Po si jam me këta më bëj? Po më lësh çka kam thënë këtu më bujë, që do jemi nesër bashkë, atëherë. Kemi thënë që do jesh nesër. Kujdes mikrofonin. Po, kemi thënë që po ta them me gjithë respekt. Unë të lash 10 minuta. Sepse mua më ngjan se ti në këtë moment je si ka i titulli atje. Duhet të jesh Sazani versus Guri. O zoti, o zoti, o zoti Vanja. Sazani dhe kundër Gurit të sotëm. Pastaj gjykuar sa duash më bujë. Ke kod gjykuar më bujë. Ke një jetë të tërë, ke 20 vjet për të gjykuar. Atë më le të mbaroj këtë gjë. Çfarë do bëjmë nesër bashkë pastaj? Ose jo bashkë, po me këtë do qoftë. Qoftë shkel këtë rregull apo të edhe një. Atëherë, Sauku do të thotë, komuna e Farkës, vëri fund ndërtimeve drejt kodrave, edhe vjet një gjelë për të kufi, që ti zdo ka, ta ka përgjesh mëdi, se po të jemi vëmonë që unë dhe qytetari, po të më përshtesë një qytetari, jo të më lëri 50 veta në protest, po të sigur vetëm, allaj, sepse e non is voice, si dita, një zë i ndeshëm, is louder than a crowd people. Një zë i ndeshëm është më i fort se një tur me terë. Edhe vetëm të ajetë gjyqë, sepse kam këtë libër, që quhet arkitekturë mjedisore që ja prej 10 vjet. Në arkitekt në ndërtues, edhe në urbanist. Është pedagog. Po, pedagog prej 10 vjet. E kam krijuar jo me përkthim, po me shpirt të libër. Atëherë, do t'i them sot Lorenz. Mbasi të mbrohet. Edhe kujto tjetër, po Lorenz si qytetar. Mos e prish mikrofonin, mos e prish. Ka problem. Fam liçenin, fam Saukun, fam Farkën dhe u krijua një zonë re që quhet zona e pasuqanit, e gjelbër, e paprekur, zona e mbrojtur, u bën kat. Ha më lezo. Fal, fal. Mos ndërprim më burrë dhe. Atëre. Më fal, atëre. Ma prish shumë fal. Po them un, po mua Arian, po brenda Tiranës, brenda Unazës. Po mos ha frymzimin. Ja të mbaroj, të mbaroj. Sepse atje. Lenz lutem kjo e kishte të ndërtohet. Kishte, jo kishte libido. Atje është vështirë të ndërtohet. Kërkoj ndjes. Tu Tu në qendër të Tiranës duhet të ndërtohet. Dhe unë sapo të thash që bëhet fjalë. Forca të piqikuj. Pi shumë ujë dhe vazhdoj të flas. Fshëllesh kur pi unë ujë, gjithashtu që më shijoj pra. Fshëllë pak. Jo. Që tash. Jo, këtë zotë. Po shuash pra. Jo, këtë jam. Po shuash rregull pra. O Sazan. O Sazan. Dëgjoj më dëgjoj. Fshëllet kuajve Sazan. O Lenzo. Lezo i sekond. Ka Lenzi. O Sazan. O tani. O tani mos eksagjeroni. Ka drejt Lenzi. Po të them, qëndro këtu në mes. Të lutem aty do vetë. Tash prandaj mora. Tani ka të drejtë. Se po Sazan se mbarua. Jemi sekondat e fundit. Byreku hahet. Jemi sekondat e fundit. Atëre. Mbasi kam thënë. Dale, ka të Lenci që thot, "Okej me periferit, po flasim për qendrën." Aty po vetë rrugë. Aty po vetë, nga ana është byreku, po vetën qendrës. A di jetë? Po pra. Atëre. Të gjejmë 5 lekë. Po ti shikoni, po ti shikoni këto. Aty është, po, aty është minierë. Me le. Aty është minierë e Florit, që kanë. Nuk është në minierë, jam dëgjoj për klientët. Spjer njëri më fare, ke pasur vetëm. Neni numër 1 këtu. Neni numër 1 thot që krijohet korridori ekologjik i lumit lan. Po, i cili që ta bëjmë pak më interaktive. Po, po pse më baleta se pastaj ke koma. Ky korridor, ky korridor, po më jo që ta bëjmë shumë thjesht. Më lërë më 8 minuta. Ky korridor, më lërë më gjithë. Ky korridor është planifikuar që të rrafshohet sepse atje do kaloj hekurudha, pra treni. Jo, Lorenzo. Treni. Edhe një herë se harro. Edhe një herë ku do kaloj trami? Plani i përgjithshëm. Mirë, repet e po e mbjella. Të lutem, episodi më vonë. Plani i përgjithshëm. Më vonë, po thua. Tashin çast. Plani i përgjithshëm. Nuk merret me detaje, me gjëra të vogla. S'me me ndërtime. Thot me ndërtime, çfarë bëni kështu? Por ti kur nga ti? 10-15 pallate. Pastaj nëse plani i përgjithshëm me ndërtime, pse quhet i përgjithshëm? Se është plani i PDV i detajuar, plani pjesor i detajuar, ai i bën se ku do vihet tramvaj, ku do vihet ky pallat e tjerë e tjerë. Nuk duhet të plani i përgjithshëm. Po pra, atëre. Keni gabim mos katror me ndërtime. Po pra, është gjurmë ajo ti, ajo është lana. Ëh? Nëse do të bëhet, nëse do të bëhet tramvaj. Është gjurmë e tramvajit. Atë pritam mbaro ky dhe ta mbaro të mbyllësh. Lana, me që tha tramvaj, është gjurmë e tramvajit, që kur të vinë një kompani gjermane, zviceriane, franceze, çfarë duash ti? Ta bëj atje po. Ta bëj atje, po çfarë kupton ti se do prishi të gjelbër në lanën, do prishi pjesëra që tha Zoti Lame, do prishet pjesë e lanë, po çfarë bëhet çumë bujë. Ajo është një gjurmë në ajër, që do kaloj diku afër lanës. Kur momenti që bëhet, inshallah të bëhet, apo në vizionin tim është që unë jam kundër tramit, e ke këtu në libër në diskutimet një vit. Edhe mos jam kundër tramit dhe edhe mos pëlqen tramit. Po bëj atë, duke qenë mendimi i përgjithshëm. Kjo detyrimisht që unë jam me vot një atë. Do bëhet apo jo atje? Po. A do bëhet sipas planit, unë jam kundër tramit, unë si person. Mi pra. Po. Atëherë ja ta numërojmë ngadalë. Një pjesë e gjelbër, ja si ta ndërtohet. Plani i përgjithshëm i jep gjurmë. Më morë vesh, më morë vesh. Atë në vizionin ton, thash të gjelb, thash periferin, vim korridor ekologjik i paprekur i lanës, korridor ekologjik i rindërtuar ku ndërtohet Grim Show këtu në Paskuqan nga treni deri Paskuqani që thuhet quhet projekti Grim Show, e di kush është puna e parë apo jote.
Puna parë është koridori ekologjik nga treni deri pas kuqajës. 300.000 banor mendohet që do të shtohen atje. Ndjeun këtë taktikë ti morri. 300.000 banor mendohet që do të shtohen. Problemi është se nuk flas me taktikë, ose nuk flas me taktikë. Ta logësh tjetër e diun këtë se ma ka bërë njëri para 5 vjetësh që do vesh ti prishësh fjalën profesor Guri. Ka detyrë kishe. Pala më lëta marroj edhe thoj çfarë duash. Ka detyrë mo, ku ti vetë detyrë. Nuk është ashtu, nuk është ashtu. Te muzeu i Luvrit i ndrynte njëri Ciceronës. Një kosovar. Edhe i tha Ciceronia, më lër ta shpjegoj tha, se në fund fare s'do kesh pyetje të bësh. Atëherë më lër të ta them edhe 3 minuta dhe u mbaroj. U bë atë dorë. 3 minuta janë shumë. 3 minuta, 2 minuta. Atëherë korridori ekologjik i lumit lanës i paprekur. Iku. Pastaj jo 400.000 banor sa kishte plani më parshëm i atij këshilli atyre njerëzve i vetestime në këto 10 vjet të shkuara, po 200.000 banor që është rritje tendencë demografike jo për të sjellë më jug veri për të sjellë Tiranë, po është tendenca demografike që do vijë Tirana nga 650.000 me drejt 800.000 e kemi ne, po 1 milion sot i varianti, po ka skenar. Edhe me 1 milion ti do përgatitesh, ajo ndodh në mënyrë objektive nga ty, pra 1 milion shi. Atëherë, si do i sistemosh ata? 6.000 janë ti qanë brënda Tiranës, 70.000, 90.000 janë ke zona Grimshow, jashtë Tiranës, 300. Dhe për 3-4, jo, 70.000, 90.000, 300. Të lutëm, dhe gjise, po gjise është 200.000 plani, pra. Atëherë, kjo 200.000 ndajet, 30.000 në Don Bosco, sepse janë zona të urta me tisitet 0.5, që mund vej një pishtat, 30.000 të tjerë në Sauk, 70.000 janë, apo 90.000 janë në ke Grimshow dhe të Paskuqanit, dhe 6.100 veta janë që djali im 20 vjeç do marrë shtëpi, atë do marrë shtëpi të kontrolluar me formul. Ata që rritën 25-30 që do ndahet nga prindit. Kjo është rritja e objektive e tendencës demografike të Shqipërisë për 20 vjeç. Plani nuk është që të shohësh ti për 2 vjet, po për 20 vjeç çfarë do ndodhi në këtë popullsi. Nuk do të ndodh, nuk do të ndodh. Dhe pastaj krijohen këto hapësira të gjelbërta që janë të vogla, nuk e di e kap ai, këto janë të vogla pikërisht ke ky blok që unë të shpjegova, që në kohën që unë kam sot nga uzina traktor, ish uzina Dajti, Don Bosco, që jam intensitet, që jam 2 kaqe, 3 kaqe. Atë edhe ka një variant, o me formull që ti e këthen 5 kaqe, o me formull 9 kaqe, që do formosh të detyruar 25% si përfaqe gjelbër, 15% si përfaqe rrug, 10% si përfaqe publike, e kjetë detyruar. Dhe kjo është e shkrujtur, që do thot, është kushtetut, që po ta veshësh dhe me kupertur ligjore të libër, do thoti, unë si ekspert, a ish plani? Po ky është, ku nuk është plani, ku është vlerësimi mjedisor. Po puna jo, po ne. Është pjesa e mjedisit. Edhe një herë. Atëherë zoti Evangelin, qofse ti je i pavëmendshëm dhe nuk di të kërkosh të drejtën tënde, atëherë ti do më varësh mua të parin, pastaj edhe ata që nuk dinë të kërkojnë të drejtën e tyre. Kjo që në këtë kuptim zoti Evangeli, u mendoj, mos e hedhim një gurë në lum që të duan 40 të mençur ta ta nxjerrin, sepse çao tha, ja të ke. Shikoj, shikoj. Ja të ke rrokë. Një minutë, një minutë, qëndrojmë ke guri. E di sa gur keni hedhur atje ju? Pa sigur më dhe. Ha? E di sa gur keni hedhur atje? E do keni hedhur shumë gur. E do hidhen gjithë shqiptarët, do hidhen gjithë shqiptarët në lumë që ta nxjerrin atë. Tani edhe një herë. E para. Shikoni çfarë thon, edhe në studimin mjedisor. Lulishtet që do të shkatërrohen në Tiranë, e di me çfarë do t'i zëvendësojmë? Me çfarë? Me lulishte dhe me baçe sipër tarracave të pallateve. Është e shkruar, është e shkruar ai. Ja të ke. Domethënë, do të kemi bare dhe pemë në tarracat e pallateve. Ajo që quhet fasada e pemë. Të cilat për shkak s'është keq. Po është ligj i Brukselit. Për shkak që nëse ti mfar vdon të pres. Po edhe në Paris kështu, edhe në Paris kështu. Nëse ti ndërton sot e tutje, thot Bruxelli, që quhet Positive Energy Building, që do thot, qa ke bërë, që taraca nuk e mban dot, e sot, nuk e mban dot hapsirën e gjepër lartë, nësa ku ndërton, do ndërtosh me energji pozitive, që do thot, që nga mulliri erës, që nga panele djelorë në qati, që me qati, që në qëse se ke qati e ke taraca, do të bësh me të gjepër, jo ato që janë bërë, po ato që do bën dhe nuk do garitë në metër katror. Kjo pjesë si po thot o Sazan. Po Angjel të kenë fjalë para se tani a mund udhërsitë shumë e ketë të vështirë këtë punë. Po qytetarët. Po mirë, udhërsitë shumë sepse unë di që unë kam pasion të kem problem ta mbrosh. Unë kam pasion edhe. Sepse në thel besoj se mendon ndryshe. Këta pretendojnë. Tan Shkreli thot plan rehabilitues, Tan Shkreli thot plan rehabilitues quhet plani me ndërtueshmëri zero, si ai që sapo miratuan Firenze. Po po mos thash trem. Tre do ndërtosh, shtatë do rehabilitosh. Jo, ato. Do ndërtosh tre. Po s'ke çfarë bën më vonë? Janë 6 vjet që kushton, ku do të qoshën?
Sa do shtohen? 6000 veta në Tiranë. 6 kundi qoshen. Po do të thuash djalit, i do fjer banoti, do i thuash djalit. Un kam djalin. Ti themi kimi shtëpi fjer. Pretendoni, po ka bosh sa duash, mëse kam bet bosh. Sa duash boshën. Prandaj do ndërtosh me cilësi të madhe sot. Çani, çani. Prandaj do të ndërtosh me cilësi të madhe sot. Ta thjesht sojmë edhe një herë problemin. Janë 22000 apartamente bosh. Jo, jo, do ta mbyllim shpejt. Janë 22000 apartamente bosh, të cilat janë në zonat jo fort lakmueshme në Tiranë, kryesisht në periferi. Jo, jo, edhe në qendër sa dush janë bosh. Por, nëse do të ndërtohet, nëse do të ndërtohet. Ke parku prapa pallatit kulturës? Dhe aty do të ndërtohet, aty me siguri që dikush do të shkojë. Ti i pari do të shkosh të banosh ke lulishtja tek shqipi. Lorenz, po lemë më dëgjoj. Edhe një herë. Edhe një herë. Juaj që keni dhënë. Tani. Tani. Tani ajo çfarë? Ti të peskat mbrapa pallatit kulturës. Tani ajo çfarë? Hajde të lobojmë të dy, se un jam kundra, pse jam kundra? Po Lorenz, ma lasë nuk e gjen dot lloj teknike pra. Nuk e gjen dot teknikë që do ta them ne kam frymëzim. Pak më qet. Që jo, s'ka la, ajo jo rrugat ata kanë qetë. Edhe një herë. Se fshehin ile nga pas. Rrugë edhe njëherë. Vi gjirkulëm ka prositur gjërat e forta thuan fort. Mirë. Nëse ai që flet qet, rrugë se ka me hop, kush e di çka. Me fut kobra. Un do të kem. Le, mo. E gjeve. Mjafton ti shikosh ta. Mjafton dor tani. Mjafton ti shikosh. Ti jap dorun tani. E mbaroj. Inte jo jo. Greta Koçi ka një fjalë për të thënë në fund. Shumë shkurt. Fjalë e fundit. Ose zan. E keni parë? Dëgjoj mua. Këto drejta. Taracat e pallateve quhen edhe fasada e pestë. Për shkak të budallallëkut të qeverisjes në 20 vjet në këtë vend, edhe të majt, edhe të djathtë, që nuk kanë investuar fjalë vjen tek ujësjellsi, ato janë të mbjella me ato mostrat e frikshme prej të ndëkejë. Ke bërë të imësot plan si pijama. Dhe ju po afroni, dhe ju po afroni, dhe ju po afroni, që i zinë një dukatë të pranë. Që këtë Tiran, ta bëni si një zerbër me dhjatë kuqe. Ate ulemi më pas, ulemi pim një kave më pas, e përshovësh se si të kanë keqë orëntuar atat. Pse nuk vjen teknicieni partisë, diskutojmë teknicien, po më vjen të i person politik, apo i person analist, masil të anlamen këtu për para, dhe ta shkreni, pra. Masil për para, pa. Se tha të anlamja që duat dalë me gjithë autorët. Unë kam dy javë që lutëm, ku është këtë dalim, o vlaj? Qani, të e anlamja dy. Se po e bënd, se po e bënd të anisi, si i porti lagjes tjetër, Jo, do të vi. Ai jo jo, ai do të vi me një tjetër nga bashkia. Do të vi me kryetarin e bashkisë. Edhe një herë. Me një nga bashkia tha, me një nga bashkia. Mos përmend emra, se po e bën si ai. Po mirë, mirë, po mos përmend emra, sepse këtu jemi të dy të ftuar nga Çani. Po ditë e bën si i fortë i lagjës që thua më sill atë nga lagja jote. Ai ishte teknicien më burrë. Po mirë, pra lere tani. Po van gjetë lekë të vajdhës. Po tani të lutem. Sofi. Sofi. Tash ai teknicien foli nga zyra partisë, u flas nga zyra e zyrës time. Olend, nuk mbaron te pali sot. Sirat, nuk mbaron, nuk mbaron. O Lorenz, lutem. U fola nga zyra shkencës time, ai foli nga zyra partisë. Isojemi me lejen. Me fjalë ose sa ne ta mbyllim me fjalë lejen. Me lejen tënde atë. Profesor opozitës dhe opozitës i jepet fjala gjithë në fundit, lerës. Është mëkat vetë shumë mëkateve që kanë në këtë vend, shumë mëkateve që kanë bërë mbi. Hajde tu Sofi. Kjo që ata po bëjnë kryesisht me lulishtet e vetme të mbetura në qendër të Tiranës. Mbetur për të provuar. Që ka të bëj, o, Lorenz, që vaj, nuk preket lulishtet në bujë. Është, thash edhe një herë, një lloj si dëgjuash me gurë. O Lorenz, po nuk preket lulishtet në bujë. Gjerbrona, pse gjerbrona ma fika gjerbrona. Jo vlezit. Do preket namazja. Nuk thash vlezit frash. Nuk thash vlezit frash. Greta, një sekond. Ishte ajo ide. Një sekond. Lenz, Lenz. Ishte ajo ide. Stop, Sazan. Greta fjalë fundit. Kishe diçka për të thënë për debatin? Pasi jo për këtë, domethënë eksaktësisht për këtë pjesë, po do doja vetëm një fjalë të fundit me zotin Vangjeli se nuk desha ta ndërpres në fillim. A, dakord. Duke qenë se mbas kur ai foli për doktorin, pati një fjalim që foli për doktorin dhe ju drejtua këtyre të rinjve dhe pa diskutim gjithë atyre që na shohin nga ekrani. Pas e foli për planin e barazik, për mos ta ndërprer, e thash tani në fund me qenë. Bravo këtë, bravo, edukuar jam. Zoti Vangjeli, unë desha t'ju thoja për cilën parti dhe cilin lider duhet votojnë këta të rinj? Për atë që ju blokon të ardhmen dhe integrimin, dhe përsa ko kryeministri Sali Berisha qeveris në mënyrë të përsosur, suksesshëm, dhe këta të rinj që janë këtu, po janë bindur ata qindra mijëra që na shohin nga ekrani, e ndjejnë ndryshimin në çdo familje. Jo, kjo është e vërtetë, apo unë desha ta them se s'mund të rri apo e thon këtë. Kam shumë respekt për ju si këngëtare. Faleminderit. Vazhdoni. Po edhe Lenzi është skeptik, mund të shef si nuk kam çfarë t'ju them. Klipi më pëlqeu shumë. Faleminderit shumë. Zëri juaj është i mrekullueshëm. Nëse doni të vazhdojmë kështu. Po këto fjalit e tjera. Faleminderit shumë, po ju folët për të rinj. Të lutem, më lejo të bëj sikur si dëgjoj. Të rinj besojnë në ëndrrën e madhe dhe të rinj besojnë në ndryshimin, zoti Vangjeli. Sepse është një hartim, domethënë, i dëgjuar kaq.
sindromi... Ne do vrisim sot po të shkim kohë me Lenzin, edhe për aktualitetet tjera politike në Shqipëri, por për arsye kohë me Lenzin të takojmë prapë në këtë studio, Lenzi është një nga miqtë e këtij emisioni dhe miqtë e mi të vjetër, dhe sigurisht që do flasim dhe për çështjet tjera të aktualitetit, siç janë, siç do ishin për shembull, po të kishim kohë sot do flisim për dy referendumet, i pari për plera dhe i dyti për miratimin e tre ligjeve. Do flisim për akuzat për kopjim programi nga ana e Partisë Socialiste, do flisim sonte, po flas ato që nuk arritëm dot të flisnim. Por nacionalizmi është një kauzë, është e vërtetë gjithë kjo lojë për ardhmën e nacionalizëm apo është fallsa, është një manovër elektorale? Koalicionet e mundshme zgjedhore që duke si tender politik etj. Për gjithë ato do flisim me Lenz Vangjeli dhe me Sazanin, por sigurisht që Lenz ne këtu jemi sepse tani fushata ende s'ka ndërtuar të gjithë motorët dhe do flasim prapë. Kështu që unë tani dua të falenderoj jashtë se Sazan Guri dhe Lenzi që mbetën në studio, nuk dua t'i lof më. Dhe do vazhdojmë ta mbyllim me muzikë të emision. Sazan, Lenz, faleminderit. Faleminderit. Sazan, faleminderit miku. Hajde. When you listen to the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we open the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us, they watching us, they watching us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are, we are. We saying oh, we are, we are, we are. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we are, we are, we are, we are. You are now, now rocking with Will I Am and Britney, bitch. Kemi dy ekipe, ekipi me kryetare Greta Koçin, me kryetare tani për Blajtesë, po. Dhe ekipi tjetër, jo, nuk është kryetare, fakt bëra gabim, është kapitene. Kapitene e ekipit, kapitene e këtij ekipi Krautin të majt, është Greta Koçi, ndërsa kapitene e ekipit Krautin të djathtë është Gjelbrona Gashi, së bashku me gjithë janë të vëtërin të FRPD-s, gocat e çuna, sonë do shpallim dy ekipe fitues dhe sigurisht një individ fitues. Po fillimisht do fillojmë me ekipet, pra jeni ekipi nga ana ime majt, me ekipin nga ana ime djathtë, me dy kapitene, me Gertën dhe me Gjelbronën, Sofia ashtu për të ndihmuar për të mbajtur pikët. Sofi, kemi dy kampion për shpallur, një kampion ekip dhe një kampion individ, qoftë çun apo qoftë gocë dani në fund nga ky blind test. Kujdes, duhet me që jeni kaq shumë veta, duhet jeni të qartë, do të dëgjoni me vëmendje dhe kur filloj muzikën DJ Cherry, ju duhet të thoni emrin e këngëtarit, të këngëtarës ose të grupit. Mos u merrni me titullin, nuk na intereson, dhe duhet që ta ngrini dorën dhe të flisni me zë të lartë që Ledio të ketë mundësi të kuptojë se kush e tha i pari. A pra fiton kush e tha i pari. Dakor? Kujdes. Ku e pe? Da signori. Atëherë u dosh kjo çfarë? Kaloj këtu. Po pse? Pse jo, pse se s'ka filluar loja akoma. Arrej. Kujdes. Fillojmë pa mbur kohë. Zika numër 1, DJ Cherry. Po jo, pra kjo s'quhet se e ndoqi. Vazhdojmë. Zika numër 2, DJ Cherry. We're gonna skate one song, one song only. So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. First niggas gotta find me. Kush e tha i parë, Ledio, ekipi Gretës apo ekipi Gjelbronës? Ekipi Gretës. Ekipi Gretës. Kujdes, Zika numër 3, DJ Cherry. Gjelbronës e gjeni atë delë.
konfirmuar ishte Adele. Vazhdojmë zika nr. 4, DJ Cherry. Kemi fut me qëllim. Bravo, aha, bravo! Dërkohë që muzika vazhdon dhe pasi i gjendet... Qani, anullohet kjo pik? Pse? Vajza Bjonde ka program celular i cili kap këngës. I merë celularin urgjent shpejt e ka program. Yes, mos a bëni. Merja Sofi, të sidhe tu iPhone i vajzës, iPhone i pirat, dhe spion, i Bjondes nga ana i me djathë në ekipin i Gjelbrona Gashit. Modelja seksi kosovare që më ka arsonte në studi për qefin e vetë. Oj, paska s'y të bukë kjo vajzë. E u, ale, paska me kodë? Jo, s'ke. A, interesante. Se e bukur është? Nuk e shikoni dot. Kujdes. Atere, vazhdojmë. U anullua pika, kujdes, më zbën hile, se ledi e kap gjitha. Zika numër 5, DJ Cherry. E tha Bruno Mars, te nga ekipi i Gretës. Vazhdojmë zika numër 7, DJ Cherry. Më duhet t'i lujmë, duhet kushe këndonë. A ishtë i lujtë t'i shërëri? Kushe këndonë? Qa, quna po gotë t'i shërëri? Është gotë, nuk është gotë. Atër e t'u t'imoj. është gotë, kjo që këndonë, shumë e famshme, dhe emri fillon me kë. Kjo. Jo. Ketë shërëri? Jo. Jo. Operatorët mos referojnë, kujdes. Jo. Gërma e dytë është rë. Jo, së është kërësa. Jo. Gërma e tretë me i. Së është Kristina. Qani, ke gabim, ke gabim. Ke një më lërë. Ke gabim. Qa zi ke ishte? Qa zi ke ishte kjo? Qa që numri? Mos. A mos. Blondi. Bravo, Blondi, bravo! Ja, vaj sekonde, nga trova unë që lapsus im, se po shifja zikën për arse, pas arse, është fa i. Atër nuk qëhet kjo Blondi, bie Blondi, për sëpse i futa në kurthi, thash me kë, kështu që nuk ka kurthi. Pa da, ja, për nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi, ja, për nuk është ndershme ka, nuk është ndershme që këta përmendoni një me kë dhe ndërko. E, për jo, për pasaj tha, ledjo për nga tronë dhe ju hope kapët. Kështu që, për që korekte në fund, apo jo, Greta? Kjo së qëhet, e ishte fajim. Kemi këngë sa duar, s'ka problem, kujdes. As kush, pikën nuk e merë njeri, as njeri as tjeti, kujdes. Pra qëhet e humbur. Vazhdojmë, zika numër, më falë në dire qëre se ishte ka bimim. Zika numër 8, të teta jemi, jo të shtata, e shko që nga trova? Zika numër 7, DJ Cherry. Kushe thej pari, Ledio Chris Brown, kushe thej pari? Grupi Gretës.
Si? Ekipi Gretës. Oh. Ekipi Gretës. Ekipi Gretës. Nuk mban me atër, Ledi, ose ju ka të gjithë në plan, dhe i e kupton kështë të thot i pari. Nuk mban me atër, pa më rakë. Nuk e do, Ledi, o Gretën më shumë se Gjerbronu, kështë i pa më rakë. Ari i pa më rakë. Kujdes. Jo, më të dojë njësoj, po nuk bëm për jashtit. Kujdes. Zika nëmur 8, DJ Cherry. My lady, come, my lady. Bravo, ishte Crazy Town. Crazy Town e gjeti një djalë nga ekipi i Gretës. Vazhdojmë, zika numër 9. DJ Cherry. Would you try to get crazy with this singing? Don't you know I'm loco? Jo. E ishte, jemi këtu, jemi këtu. Fillon me së. Kush? Po e nuk është. është më shumë se Cyber. Jo. Si? Bravo, Cyber Shield, bravo! Bravo! Em ka gjithë Belen, ndërkohë njerëz i mesazhe sa herë që rregullohet mikrofonat se bie njëri dhe tjetri në vizin këtu në xhaket. Dhe unë pas herë lëviz mikrofonat dhe vim mesazhe çani mos i bëj këto se duket si rregullon fifkat. Ka gjithë belaja po. Pervers. Dhe ej, vazhdojmë zika numër 10 DJ Cherry. Ande, mos dila ti para. E morëm vesh Oliver Twist, po kush e tha i pari? Oliver Twist është, po kush e tha i pari? Dalë më dare i sekundë, mos bërtit njëre para. Oliver Twist është DJ Cherry? Jo. Oliver Twist? Është titulli i këngës, Oliver? Jo. Është titulli i këngës? Është titulli i këngës? O banje kaj. O banje kaj. Është bëllëm, shë? Okej. Iko atëre, si qëve të skjo. Atëre, kush e tha i pari? Ledio, grupi Gjelbron. Grupi Gjelbron. Bukur, vazhdojmë. Vazhdojmë, zika nëmur 11, DJ Cherry. Jo. David Guetta, bravo! David Guetta, me Akon. Vazhdojmë, zika numër 12, DJ Cherry. Kujdes, së gjënë me vëmëndje. A di gjeni këtë se është e vjetër kjo, nuk është brezi juaj. Tipisht është e vjetër. Bravo, bravo, Eagles, bravo! Bravo, Megi! Kësa radhe, pika kalojnë nga ekipi Gjelbronës, dhe e do mëndi po flasim, rezultati është... 5 për ekipin e Gretës dhe 4 për ekipin e Gretës. Edhe jërë, Sofi. Rezultati është 5 për ekipin e Gretës dhe 4 për ekipin e Gretës. Jeni shumë gusht, jeni shumë gusht. Vazhdojmë, bajem, Sofi mikrofonin. Vazhdojmë, zika numër 13, DJ Cherry. Bravo, Greta, ishte Florence, vazhdojmë. Po, Florence and Calvin Harris. Vazhdojmë, zika nëmur 14, kujdes, kjo është një remix, mos nga daroni.
Zika numër 14, DJ Çeli. Jo. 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 Ishte Goti and Kimbra, po nuk e tha. Po i thashun Goti. Po ti the Goti. Po se vetë Kimbra. Sa tha mam. Nuk the Goti. Nuk the Goti. Ja nuk e the Goti. Djali. E thash bashkë me Kimbra. E tha djali këtu. Pa bra. Ja ishte Goti. Ekipi Gretës, i Gretës. Bravo! E ka thënë gabim, nuk e ka thënë sakt. Si e the? Goti. Po ç'është kjo Goti? Po kush tha që lezohet Goti? Po s'është frëngjish, kjo s'është frëngjish, s'është frëngjish. Ja ke gabim. Vazhdojmë. Zika numër 15, DJ Çeli. Essa carta me liga, mas tá sem balada. Quero que te comece na madrugada, dançar, pular até o sol. Ei, segundo, lê-te o que você tá aí, pare. Né. Equipe Gil Bronos. Rolar, que hoje vai rolar o Atë e vazhdojmë, zika numër 16, DJ Çeli. Atë ke se e l'unica l'moru, gara gjoa, per arrivare fino in fondo, ad ogni mio respiro. Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole, senza che tu mi dica niente, tutto si fa chiaro. Atë che mi hai trovato... Le dio, ku se thai pari, Greta apo i djali atje? Djali, djali. Greta i sema forte, djali sema parë. Vazhdojmë, zika në umurë. 17, DJ Çeli. Dare, qa theti Greta? Jo, jo, ishte... Unë thashtë do në marë, unë nga trova dhe gota e tha... E tha sa. Joan Magan, bravo, bravo. Po, bravo, Joan Magan. Bravo, Joan Magan. E në pitbull. Bravo! Ekipi Kretës, ekipi Kretës, vazhdoj. Gjelbrona shumë e hershëm, se duke Gjelbrona nuk e njeftë tojë muzike. Fara, e Gjelbron? Vazhdojmë. Zika numër 18... E, duha që si tani, ja? Zika numër 18, DJ Çeli. Ju kujtoj se vetëm një pik ju nda nga ekipi Gretës, vetëm një pik para, 8-7. Që ju kujdes, zika numër 19, DJ Çeli. E tha kalet, se digjova shumë mirë, e tha kalet, vazhdojmë. Zika numër 20. Po, 20. Kujdes se kjo është fare e thjesht, DJ Çeli. Ki ishte Madonna dhe akor, po kushe tha i pari, le dion. Neve! Neve e kemi thonë parë. Le dion, ne e kemi thonë parë. Ekipi Gjel Bronos. Vazhdojmë, zika numër, barazim duke t'janë? Barazim, barazim. Një jemi në parë. Êshtë një para, një mërë, vazhdojmë. Ishim dy para. Zika numër, 21, DJ Çeli. Kushe thej parë, Lidio? Ne, ne, ne.
grupi Gjil Bronos, djali me këmishtë kërqinë. Bravo! Mund t'ju informoj se rezultati është... Kujdes. Atere, kujdes. Zika. Kjo është Zika numër 22, DJ Cherry. Leo! Leo! Bravo! Bravo! Much as you blame yourself, you can't be blamed for the way that you feel. Had no example of a love that was even remotely real. Kujdes, Zika numër 23, a kjo më pëlqen mua shumë, DJ Cherry. Plan B! Bravo, bravo, Plan B, Plan B, bravo, Plan B. E pa parë. She said I love you, boy, I love you so. Zika numër 24, DJ Cherry. Po, po, kush e tha i pari? Unë nuk e di. Leti ju e ndanë, shapin në shqeqeri. Qunat e Gjil Bronos. Gangnam Style. Ekipi i Gretës kryeson me një pik. Vazhdojmë. Me një pik. Po, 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 po. I mba Sofia gjithë e pamerat. Kujdes. Zika numër 25, kujdes shumë e thjesht, DJ Cherry. O, fleti kusht, Andrej. Kjo nuk quhet se foli motra Gjil Bronos, nuk quhet. Be, be, be. Ja, mos isni më, jo, nuk ka të gjithë. S'keni interes të interferonit anis, në të rishdo vënohemi. Kjo pik iku për lesh kotë. Vazhdoj. Zika numër 26, DJ Cherry. Bravo! E të pa parë të fërë për dës, ej! Ja, kjo është rinia që duhet sot. Kujdes. Ku e lam? Te Zika numër 27 duke, da? Zika numër 27, DJ Cherry, kujdes. Jepi. Ah! Eye of the Tiger! Eye of the Tiger! Eye of the Tiger! Bravo! Ju informoj që ekipi i Gjil Bronos ka kaluar një pikë. Bravo, Ishan. Kujdes. Zika numër 28, DJ Cherry. Vasco Rossi, bravo, kujdes. Ej! Dy para. Dy pik para, ekipi Gjil Bronos. Bravo! S'ke që i bënë gara i ka këto. Njëri nga ju duhet shpallat fitus, njëri nga dy ekipet. Kujdes, Zika numër 29, DJ Cherry. Oh, yeah.
s'ka mundësi se gjeti shumë shpejt, nuk ka mundësi, do kohë ajo. Me kujdes. Si s'keni iPhone. Ej, jeni sa pikë fare. 3 pikë, edhe sa këngë ka? Ka mbetur edhe një këngë për të ndarë se cili ekipi tonë, kështu që... Kujdes. Shpallet. Ej, kampion. Si ekip, si ekip. Si ekip. Jo. E doni dhe këngën e fundit. Po kjo është e fundit si ekip, se pasaj e fundit fare është individ. Pasaj të shpallet një nga ju nuk ka me ekipi, se cili për vetë e zoti për gjithë. Kjo është këngë e fundit si ekip, edhe pse ju keni fituar, se këvetimi këngë kam betur. Vazhdojmë atere. Zika numur 30, DJ Cherry. Black Eyed Peas. Në se ka e problem. Ka e problem. Kjo pik ndaje, sepse a i tha Will I Am, kjo tha Britney Spears. Në fakt janë dy bashk. Është Britney Spears dhe Will I Am. Will I Am. Bring the action. When you listen to the club. Tani le jo si ndahet kjo pikë, se gjysma o thakti, gjysma ndej. Nuk e gjo. Edhe i tojnë si u kapën të me shazamit. Edhe me i tojnë si u kapën me shazamit. Shikë qori a zere, zesh me qori a zere. E, më përqenj shumë dhe tela që këtë edhe më bëti. E, atere, shpallet. Ekipi kampioni i Blajt Tesit për sonte ekipi Gjelbronës. When you listen to the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit. Gjelbrona gash. O u zgjodhën kapitene pra, që më dhe. Ka një, nuk ka rëndësi. Edhe Greta s'para foli shumë, një herë foli. Foli, foli, po. Një. Tani dëgjo. Tani dëgjo. Tani është momenti që ju duhet të urreni të gjithë njëri tjetrin, s'ka më ekipe, se cili për vetë e zoti për gjithë është një këngë vetëm, kush fiton shpallet si individ kampion i Blind Test i personit, dakord? Si ekipu shpallet ju, tani individi që s'keni interes, s'keni interes të tregoni. Kujdes, kujdes, Zika pra e fundit që shpall kampionin e Blind Testit personit si individ, po, DJ Cherry. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Tani me ju do mbyllë emisionin për sonte. Po, tani neve do të përshëndesim me një shprehje të ëndën. Me këngë, me muzikë? Ke një shprehje që e thua gjithmonë që... Shprehje apo fjalë? Shprehje. Shprehje, jo, të janë. Në fakt që është bërë këshu shprehje ditës për gjithë, besoj. Vinë ato. Jo, jo. Që mu e bubur kështë që ne të abuj me komandë, edhe... Shkërkom nga Ledio, jo i sekonë, se duhet që Ledio të nëzirë në ekran të gjithë. Po, gjithë. Pra do piti i të gjithë, jepi, hajde, kujdes. 3, 4. Asa bukur janë! Bravo! Dhe me shprejnë që më dhuruan këta të FRPD-s sonte me Gretën në krye, ju falenderoj jashtë se që ndruat me ne, këta të mbyllin së bashkë emisionin me mua të gjithë bashkë, me Asa Bukura, kështu më rëndë kjo emision për sonte. Me ne sonte në studio, Enver Petrovsi, rikëtimi i Enver Petrovsi në datë e metropolit, në djavën që vjenë, hajtutja e bukurë. Me ne sonde në studio Gjelbrona Gashi, Gjelbrona Gashi modelja nga Kosova që u qëtë të shkojnë Brazil verë një vjetë, bërë të verë si modelja më seksi e shqiptarit. Bravo Gjelbrona. Me ne sonde në studio kasta e aktorve
që sot dojnë premierën të ati komptar, e tipi mbret, Ilir Pokshi, Vesa Kraja, Riton Fino e Mandrea, Meritan Liqa, Orta Taku, Lusim Zeqa, Eftiola Lashka, Loriana Galiu, Dana Tolka, Roland Saro, dhe shumë të tjerë që ishin sonde në studios, bashkë me Luka Bujo. E premiera sonde të ati komptar, vazhdon, nëzitoni, e tipi mbret, një shfaqje nuk duhet humbur. Me ne sonde në studio, Johnny De Poli, dy striptiz nga Londra. Të vazhdo në voman tezin mumjen, mumja në të omendër, Val Noeli dhe Petonaria. Janë futur 1.000 femrat e mumja, e pa mundur të ishë atje. Janë dy striptiz meshën nga Londra që po tërbojnë gjithë femrat e Tiranës sonde dhe mumja. Me ne sonde në studio, Sasan Guri vs. Lorenz Vangeli. Plani urbanistik debati vazhdojnë. Me ne sot e studio, Greta Koci për klip në saj më të ri, gjdo hap është një peng, edhe për jetën tjetër saj, në kryetare e FRPD-s, Forumit Rinor të Partisë Demokratike, kulisat edhe intrigat të koridorit e FRPD-s, Greta Rëfeu Sonte, e me Golden Eagle, pia ju e preferua energjike, unë në dhe sot, në shoqërinë tuaj të mbrëmjes. Sigurisht të redojmë mbyllim me DJ Cherry dhe pasaj me klipin e Daja Do, që tashme me bëna fyrshëm si lakë emisionit, futo mille vjo. Pash të agonit të prëmëtën e ashme dhe rejateri, jo e dini që duhet të bëni e. Me e jetë patin të mbaroj Daja Do. Ju të fik një ekranit dhe të shtrije në ekranit për të një filluar një aktivitet normal në shtrat. Miru pashim toksorë.
fantastike. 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 Fantastike.